Roma dhe mirë së gjemë shikuesta nderuar edhe me provitën e sontme siç po vërini. Ky emision është duke u realizuar drejt për drejt dhe ne sonte në studio kemi drejtorin e Institutit të Smundjeve të Mushkërive dhe TBC-s ose tuberkulozit të njerit, drejtori i parë shqiptar që po drejton me një institucion të tillë. Në studio me ne dhe bashkë me ju doktor Arben Labënishti, specialist pulmolog. Ndërimet e mija, drejtar? Faleminderit, mirë se ju gjithë. Doktor, fillimisht do me thënë, do doja disa informacione rrëth këti instituti dhe një krahasim rrëth klinikës pulmologjis, që te kemi pakës më të qartë, ku është dalimi mes një klinike dhe një instituti të këtidhë? Po, Institutit Smundjeve të Mushkërive dhe Tuberkulozit është një institucion shëndetësor në cilin trajtohen, fjalë diagnostikohen dhe trajtohen smurët me smundje të mushkërisë, duke përfshirë dhe tuberkulozin si smundje infektive. Ndërkohë që klinika e smundjeve të mushkërive, klinika e pulmologjisë është një qendër mjekësore terciare, e cila trajton të gjitha smundjet e mushkërive, përjashtuar vetëm tuberkulozin, i cili trajtohet me fjalë vetëm te ne dhe institucioni jonë është institucioni më i lartë shtetëror në cilin trajtohet tuberkulozi. Dhe thotë persona që janë të prekur me smundje në ngjitse të BC nuk mund të trajtohen në spitale tjera, apo jo? Kjo i bie kjo? Jo, në nivel shteti ka dhe spitale tjera regionale cilat trajtojnë smundje të smurët me smundje po themë të tuberkulozit, por qendra kryesore e institucionit shëndetësor e cila po them bën kontrollin në mënyrë sistematike të gjithëve është Instituti i Smundjeve të Mushkërive, institucioni kryesor i cili menaxhon dhe mirret me tuberkulozin, parandalimin e tij dhe mjekimin e tij. Rregull, derisa ne flasim dhe na njoftoni me shërbimet të cilat mund t'i marrin pacientët tanë të vendit në këtë institut. Në prapa video doja dhe me thonë thjesht të shkurtimisht disa sekvencje filmike të cilat ekipi provitës i mori gjatë ditëve të kaluara. Doktor, këtu peshif po shofim pjesën e jashtme të spitalit, të institutit më saktë po. Dhe godina me fjalë nga jashtë. Instituti i Smundjeve të Mushkërive dhe Tuberkulozit, si godinë është i ndërtuar në vitin 1952, në fjalë një godinë kogja e vjetër, po them. U, dhe para tërmetit po i bije, jo pas tërmetit. Ndërkohë që instituti i është dhënë në shfrytëzim në vitin 1956, kjo është dera kryesore e institutit me tabelën e tij. Këtu po shkojmë po, tek. Kjo është një pjesë tjetër e institutit, është godina në cilën është vendosur laboratori i mikrobiologjisë, i cili është laboratori më i rëndësishëm në nivel shteti për diagnostikimin e tuberkulozit dhe në të njëjtën kohë për rezistencën e medikamenteve antiturbekular. Këtu jemi në një kabinet të institutit, është kabineti bronkoskopisë, ishte që është më parë. Mund të vazhdoni ju, po, krejt për repartet, në ndërkohë regjin prap do e lusim që në minutat e... Dakord. Instituti i Smundjeve të Mushkërive dhe Tuberkulozit në kuadrë të ti ka repartin e trajtimit intenziv me 12 shtretër, ka repartin e trajtimit smundjeve kronike obstruktive të mushkërisë, po ashtu me 12 shtretër, ka repartin e trajtimit smundjeve akute të mushkërisë, gjithashtu me 12 shtretër, ka repartin e trajtimit të tuberkulozit me 28 shtretër, kemi një ambulant së spitalit, një spital ditor me fjalë në cilën trajtohen brenda ditës të smurit me 7 shtretër, pos këtyre reparteve dhe kemi repartin e provave funksionale respiratore, i cili është i repart me një fjalë në cilën është vendosur spirometria, ku bëhen dhe analizat e gazore me një fjalë të smurëve, po ashtu janë vendosur dhe ambientet në cilat bëhet testimi po them për smundjet alergjike, për astmën bronkiale, rinitin alergjik, provat kutane të alergjisë. Instituti po saj në përbërje ti ka dhe një kabinet të radiologjistë në cilën bëjnë radiografitë të smurëve me fjalë tanë,
pos aty saj kemi edhe një laborator brenda në institut, i cili është në shërbim të cëmurve të institutit, në të cilin zhvillohet, analizohet një numër i vogël, po them analizat, të cilat janë të nevojshme për cëmurët tanë. Kemi një numërus me fjalë të pasyrës të gjakut, provat, gjërat e përgjithme, po them të gjakut, në veçanti, po them kjo që mund të flitet për laboratorin e biokimisë, është ajo që aty bën dhe analizat biokimike të likidit pleural, për të përcaktuar me fjalë që kemi të bëjmë me një transudat apo me një eksudat, terma mjekësore të vjen keq. Këtu deshta dhe të ndërhyj. Më vjen keq me fjalë për këtë, për të përcaktuar që kjo sasi uji, po them, në mushkëri, në cilën ka qarë mushkëria, është si rezultat i një sëmundjeve të mushkërisë apo është si rezultat, po them, i problemeve kardiake, problemeve të zemrës. Në rregull, doktor. Ne pak a shumë pam disa sekuenca, ju edhe vetë theksuat se prej daton kjo godinë 1952-shi. Që do të thot, kogja godine vjetë, po edhe dukesh të ashtu. Ju tash më 4 muaj jeni drejtor në këtë institut. Si e gjetët? Që pastaj ndalemi në atë se çfarë do bëni, ose çfarë më së shumë ti ju prek, derisa e shikni se edhe aparatura ishte mjaftë e amortizuar, nëse nuk gaboj. Ishte dhe me thonë konstatim edhe ju, a i edhe juni, po edhe i pacientëve të cilët i pamë. Fatkeqësisht që dalim i pastaj edhe për shërbime cilësore, se megjithatë aty kemi pacientë me numër të madh të cilët trajtohen dhe janë të kënaqur nga trajtimi i mjekëve. Instituti i Sëmundjeve të Mushkërive me kapacitetin e tij që ka nga 65 shtretër, po them, për hospitalizim dhe 7 shtretër të trajtimit ditor, brenda vitit dikund me fjalë trajtohen së bashku hospitalor dhe ambulator rreth 12.000 pacient, me fjalë i bien gati 1.000 pacient, po them, ose ndonjëherë pak më shumë nga muaj në muaj të smurësh, ndërkohë që nga këto pacient rreth 12.000 vjetore, dikund janë rreth 1.300-1.400 të hospitalizuar, me fjalë ata që shtrihen aty dhe trajtohen, po them, në institut. Logikisht me fjalë sasi e pacientëve që kalon është relativisht e madhe, i cili fletën, po them, për nevojën e institutit për trajtimin, po them, të sëmurëve me sëmundje mushkërisë dhe tuberkulozit, por fatkeqësisht, kështu si pa dhe ju godinën dhe ambientet, po them, të tjera, të kabineteve dhe gjërave, po them, adnekseve të tjera të institutit, lë për dëshruar realisht, godina e institutit pavarësisht përpjekjeve për ta mirëmbajtur, po them në këtë periudhë katërmujore, po mbas edhe tentimi i drejtorëve që kanë qenë para me, logjikisht nuk është e vështirë sepse investimet të cilët kanë qenë, po them, në infrastrukturën të tij, kanë qenë shumë të rralla në një periudhë kohë, po them, të gjatë dhe logjikisht, po them, kërkohet një ndërhyrje tjetër me këtë logjikë që instituti, po them, pak a shumë të plotësojë ato kushtet e nevojshme për një komoditet, po them, të pacientëve kryesisht, po dhe të personelit mjekësor i cili mbiret me diagnostikimin dhe trajtimin të këtyre të sëmurëve. Fillimisht kur jam futur në institut, me fjalë në 4 muaj, po i kam bërë që jam aty. Drejtor, po. Po, drejtor. Më zhdashur fillimisht për të punuar për organizimin më të mirë, po them, personelit mjekësor. Çdo herë në interes, po them, dhe në shërbim të pacientëve për të marrë një shërbim më cilësor nga ju që është marrë, po them, ndikur, me shumë probleme të tjera menaxhimi dokumentacioneve dhe gjërave të cilat kishin ngelur për shumë arsye, po them, pas. Megjithatë, pas një periudhe relativisht të shkurtër, ne arritëm, po them, që të plotësojmë ato kërkesa dokumentacionit të cilat ishin të nevojshme, po të filluar punën, po them, për problematika të tjera. Ishte fundi i vitit ku realisht ka shumë punë, po them, për të mbyllur atë vitin, po them, me të gjitha gjërat të cilat kërkon jo vetëm ministria, po them, e shëndetësisë, po dhe fondi i shëndetësisë, të cilat ne i detyrohemi, po them, kemi edhe buxhetin, ndarja e buxhetit se në fund vitit, fillimi i vitit, absolutisht bëhet plani i ri me fjalë për buxhetin e vitit 2019, të cilën e mbyllën, po them, në mënyrë besoj të suksesshme. Ai ne i kënaqur domethënë me buxhetin të cilin u andan tani. Në fakt, ose u bazuan në kërkesat e juaj apo jo? Realisht për kënaqësi nuk mund të thuhet. Problemi është i buxhetit kjo. Fondi i shëndetësisë logjikisht në fjalë për buxhetin cilën është planifikuar, do të shohë ajo që është realizuar.
Fatkesisht, me mënyrën se si ishte menaxhuar instituti deri në atë periudhë, sasia e buxhetit e cila ishte ndar institut për 2018 nuk ishte realizuar e gjitha. Megjithatë, besoj që drejtuesit e fondit të shëndetësisë na mirë kuptuan për këtë shqetësim dhe për këtë problem, dhe në momentin kur ne kishim takimin, po them me ta për biseduar për buxhetin e 2019-s, u arrit, po them, dhe me një mirë besim, po them, të tyre për problemet të cilat kishte kaluar instituti në vitin 2018, që buxheti të rritet nga 2018 në 2019, jo thjesht për ata që ne pretendonin që mund të bëjmë 2019, dhe për rritjen, po them, tani më të disa shërbimeve dhe të pagave të mjekve, po them, një jetën kohë, cila kërkonte një mbulesë shtesë, po them, nga buxheti i shtetit. Kështu që mund të themi që buxheti i ndarë nga fondi i shëndetësisë për vitin 2019, është i pranueshëm. Për të kënaqur me fjalë asnjëherë nuk është lidhet, por është një çështje tjetër se personat ose pacientat që janë të prekur me smundjen gjitëse ose thënë më saktë TBC-n, po mandi edhe mbas edhe pacient me kancer apo jo në mushkëri ju i trajtoni, ata nuk paguajnë. Sa kjo e rënd Ideja është e kësaj, s'pa kur flitet për pacientët po them me smundjen e tuberkulozit, janë pacientët të cilët janë të liruar nga participimi dhe nga pagesat të gjitha shërbimeve, jo vetëm kaq, por pacientët me smundje të mushkërive dhe kontaktet, me fjalë janë pacientët të cilët kanë qenë kontakt me smurin me smundje mushkërie dhe duhet për të ardhur te instituti jon për të kontrolluar me iden me fjalë për të parë mos dhe ata do kenë ndonjë shqetësim. Instituti është i detyruar që t'ju paguaj ushtimin pagesën e rrugës që ata vinë. Po? Është po them përsëri edhe në pjesë e buxhetit ton, buxhetit preventiv që kemi ne me fjalë nga Ministria e Shëndetësisë, programit preventiv, ju kalohet atyre. Pos kësaj nga programi preventiv i Ministrisë së Shëndetësisë me fjalë të smurë me tuberkuloz në faljes që ndajnë dhe paketa, në interes po them të mbrojtjes të imunitetit, në interes po them trajtimit më të mirë të tyre, pak a shumë të një shëndoshje sociale në qoftë se do mund thuash domethënë për arsye vetëndim, po këto janë parë të cilat vijnë nga programi preventiv i Ministrisë të Shëndetësisë. Ndërkohë që ashtu si thatë dhe ju për kancerin pulmonar, ashtu si dhe për kanceret e tjera, përsëri pacientët të cilët janë të diagnostikuar, me thel janë të liruar nga pagesa e participimit, po them për analizat dhe shërbimet të cilat ju bëhet në institucionet shëndetësore. Ju vetëm që jeni drejtor momentalisht, ju jeni edhe specialist pulmolog. Ne në pjesën profesionale do ndalemi pak më vonë dhe doja edhe pak të shoqërisim rreth gjendjes në cilën punoni ju dhe mjekët e juaj. Nuk do doja të ndaj mjekët në tatanët apo andej këndej, por megjithatë është siç e theksova edhe më herët në fillim të emisionit, është hera e parë që një drejtor në këtë institut është i shqiptar dhe nga ana tjetër edhe mjek nuk ka pasur përveç një. Po. Dhe thatë se është vetëm një motër medicinale tashmë 15 vjet. A do thotë kjo se nuk ka konkurs apo nuk ka interes nga ana e mjekëve tanë apo thënë më saktë motrave medicinale, nga se bëhet fjalë për një institut ku për shembull zakonisht kemi edhe smundje pak më të rënda apo edhe smundje ngjitse ose infektive. Absolut, apo është diçka çështje i absolutisht pa dashur për të paragjykuar, po them, të kaluarën e institutit, nga informacionet të cilat kam unë, instituti ka pasur, me fjalë, pas vitit 2002 punësuar vetëm një mjek shqiptar, i cili është specializuar për mjekësi interne, po them, me mbështetje të institutit, më pas për arsyet e tij është larguar dhe është rikthyer pas në një klinik tjetër. Ndërkohë që nga personeli mjekësor, nga infermierët, ka patur dy infermiere, njëra nga ato një periudhë po them para se të jemi unë drejtor, është transferuar nga instituti për në spitalin e Tetovës dhe ka ngelur vetëm një infermiere, të cilën po them në momentin kur unë kam marrë dhe morën menaxhimin të institutit, me të gjitha informacionet përgatitjes së saj profesionale, e kam kaluar po them dhe kam emëruar motër kryesore, infermierën kryesore të institutit, ndërkohë që kam gjetur nga konkurset e bëra të 2018-s hapësirën, po them, për dy vende infermierësh, të cilët nuk ishin plotësuar me konkurset që kishin qenë më parë. Kam hapur unë konkursin për ata. Fatkeqësisht kanë konkuruar vetëm 3
kandidate, tre infermiere, nga cilët dy kanë qenë, po them, infermiere të nacionalitetit Maqedon dhe një shqiptare. Fatmirësisht, kandidatja shqiptare arriti, po them, për të fituar me testimet dhe me pikët që ajo grumbullonte nga suksesi i saj, dhe sot me fjalë në institut kemi dy infermiere shqiptare. Pos infermiereve, nga personeli tjetër, ka dy transportues shqiptar me vendim, të cilët punojnë vitet të tëra, po them, aty, dhe janë dy të tjerë me kontrat në vepër, njëri po them nga këta arktar dhe tjetri është gjithashtu transportues. Do e shkurtojmë deficitet. Sasia e punësuarve shqiptar. Tashini drejtor, çfarë do bëni? Sasia e punësuarve shqiptar është shumë e vogël, po them, krahasuar me atë që meritojnë shqiptarët. Në instituti ka të miratuar një statut të tin, pas miratimit statutit vazhdonën procesi për pregatitjen dhe bërjen, po them, të sistematizimit të vendeve të punës të institutit, gjatë të cilën ne e kemi bërë nga viti i kaluar, e kemi dorëzuar në Ministrinë e Shoqërisë Informatike, po them, për ta trajtuar ata me logjikën, po them, të tyre të sistematizimit. Na është kthyer para disa kohë për vretje, kemi bërë vretje dhe kemi rikthyer në Ministrinë e Shoqërisë Informative. Shpresojmë që shumë shpejt ata do duhet për ta miratuar. Në momentin e miratimit të atij statuti, më falni, të këtij sistematizimi i vendeve të punës, nga ky sistematizim do duhet për të bërë planin për punësimet, po them, të reja në përputhshmëri me sistematizimin e ri, dhe pa dyshime në fjalë, duke respektuar atë që meritojnë shqiptarët apo sasinë e tyre, do duhet përpiqemi që të na miratohen nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Ministria e Financave, e cila dan, po them, buxhetin për të punësuarit, me idenë që ne të kemi mundësi, po them, të kemi konkurse punësimi për të punësuar, po them, një numër më të madh shqiptarësh, pak a shumë për të plotësuar këtë deficit kaq të madh, po them, që ka ngelur në këtë periudhë kohore. Të shpresoj me fjalë që do gjejmë një mbështetje nga Ministria, qoftë e Shëndetësisë, qoftë Ministria e Financave, për të realizuar, po them, në periudhën që kemi përpara. Mendoni se keni kuadër profesional të mjaftueshëm dhe pacientëve me ato kushte ku punoni, me atë aparatur të amortizuar, i trajtoni pacientët ashtu siç i takojnë pacientit? Të kuptoj. Personeli mjekësor është një personel aspektin profesional, absolutisht, është një personel i kualifikuar mirë për sëmundjet e mushkërive dhe tuberkulozit. Janë mjek me eksperiencë të mirë. Në mesin e tyre padyshim ka dhe mjek të ri, të cilët janë dërguar në subspecializim dhe besoj për një periudhë 2 vjeçare do na kthejnë tani më subspecialist pulmolog. Me eksperiencën e tyre po ju shërben pacientëve në mënyrë korrekte. Sa i përket teknologjisë mjekësore, me një fjalë, po them, për diagnostikimin e këtyre sëmurëve, realisht një pjesë e gjërave të cilat i kemi ne janë shumë të vjetra, kuptoj, qoftë, po them, aparati radiografisë, i cila është, po them, pjesa e parë dhe shumë e rëndësishme e diagnozës sëmundjeve të mushkërive. Megjithatë, ne në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Shëndetësisë planifikojmë, po them, që këtë vit të marrim një aparat të ri dhe besoj që brenda vitit do të realizohet një aparat digital i vlefshëm, po them, për institutin tonë, dhe shumë i domosdoshëm. Unë besoj që do të realizojmë atë, e cila do të jetë, po them, një harritje për institutin me idenë drejtim të diagnostikimit të këtyre sëmurëve, po dhe punës komode, po them, të personelit i cili punon me aparatin e radiologjisë. Instituti ka kabinetin e bronkoskopisë të pajisur mirë me aparatin e bronkoskopit, flitet për bronkoskop, fibro bronkoskop, në cilët bëhet, po them, diagnostikimi i të smurve, për pjesën me fjalë që përfshim, po them, bronkoskopia, dhe pos kësaj, ajo që është e rëndësishme dhe unë duhet të them këtu, Instituti i Sëmundjeve të Mushkërive dhe Tuberkulozit, ka në kuadrë të kabinetit bronkoskopisë një bronkoskop i cili bën krioterapin, në momentin ku brenda një bronku, pra një rrugë të frymarrjes, kemi një mas brenda saj, në cilën me fjalë është ndërprerë përkushmëria, po them, e hajrit, nëpërmjet krioterapisë bëhet, po them, djegja, pastrimi i kësaj për të liruar bronkun, me fjalë, për të kaluar ajri dhe për të realizuar, po them, një frymëmarrje më normale.
numri pacientëve që janë trajtuar deri tani fatkeqësisht është shumë i vogël, po them me këtë aparat. Ne besojmë se nevojat janë më të mëdha. Ne besojmë që edhe me sensibilizimin të cilën duhet të bëjmë, por dhe me pacientët të cilët kanë indikacion, po them, për këtë mënyrë trajtimi, po them, me këtë lloj bronkoskopi, do deshim që mos kishte pacient tjerë, nuk diskutohet, po në momentin nëse po them gjatë praktikës tonë të përditshme të punës do ketë pacient të tillë, do t'i trajtojmë në institutin ton. Besoj që kjo është diçka po them relativisht e re, por shumë e rëndësishme për këtë kategori, pacientësh. Kabineti i provave funksionale respiratore është një kabinet tjetër shumë e rëndësishëm pa cilën nuk mund të funksionojë po them një spital i smundjeve të mushkërive, në cilin bëhen provat funksionale po them të mushkërisë, njëtën kohë flas me fjalë në kuadër të tij është dhe gazometria, ku bëhet matja po them e sasisë të oksigjenit në gjak dhe të dioksidit të karbonit. Po ashtu brenda kabinetit provave funksionale është vendosur po them dhe aparatura për bërjen e testit të alergjisë, prisk testi, provat kutane me fjalë lëkurës të alergjisë për të përcaktuar po them se nga çfarë lloj alergjisë po them ka një X pacient, me idenë se ai për diagnozuar kemi të bëjmë me një asëm, kemi të bëjmë me një rinit alergjik, apo kemi të bëjmë po them me probleme të tjera. A futen gjithë këto në momentin, shkurtesën HOPS? HOBB-ja me gjuhën po them të këtyre ose spoku në gjuhën shqipe, smundja pulmonare obstruktive kronike, do stabilizohet HOPS-i bie kështu qetë. Është, jo, nuk flas për provat e alergjisë. Nuk ka të bëjë me provat e alergjisë, po ka të bëjë analiza shumë e rëndësishme sa janë provat funksionale respiratore, spirometria. Aty përcaktohet nëse po të stadi po themi zhvillimit të smundjes të bronkitit kronik po them obstruktiv. Ne është numri i madh i pacientëve të cilët diagnostikohen po thotë me këtë. Dhe jo rastisht tash parë kemi dy reparte të cilat mirën me trajtimin e spokut apo BPC-s me diçka në anglisht. Edhe në repartin intensiv dhe kemi një repart të tërë që quhet reparti smundjeve kronike me fjalë të mushkërisë ku bën pjesë spoku. Fatkeqësisht sasia e cëmurëve me spok është e madhe. Unë në këtë rast me fjalë dua që ashtu si akuzojnë dhe të tjerët, duhet të akuzojnë me fjalë duan pirjen, e cila është nga shkaktarët e parë, po them, të kësaj sëmundje, shumë të vështirë dhe invaliduese në një farë mënyrë, po them, për pacientët, ambientet e ndotura, e qofta ambient e rrethues ku ne jetojmë, qofta ambientet e punës, po ajo që shumë e rëndësishme të thashë është duan pirja dhe të apelojme në përmjet të misioni, dhe që ose duham një shëndet më të mirë, dhe në veçanti, po them, për të sëmurët me smundje kronike obstruktive të mushkërisë, po dhe për kancerin e mushkërisë, të themi stop duan pirjes. Shpresoj se do i zbatojnë rekomanditet e juaja, doktor. Katër shkurti ishte dita ndërkombëtare e smundjeve të kancerit, kur gjithë bota sensibilizohej dhe shënonte këtë ditë. Ne e lam që disa minuta t'i ndajmë për këtë çështje. Si është gjendja me këtë smundje në institutin e juaj? Keni apo jo pacient me këtë smundje? Trajtohen? Dhe aq më tepër vallë edhe tek instituti juaj ose tek klinika juaj vinë në fazën më të vonshme pacientët? Dhe si çfarë të bëjmë me këtë drejtim dhe pastaj edhe ti lëshojmë gjenia telefonike më merr mendja se jemi të gatshëm dhe në ndërkohë do mund të flasim për smundjet më të shpeshta të mushkërive dhe gjithçka domethënë çka u intereson shikuesve tanë. Pra shikues të nderuar, linjen e keni të hapur. Besoj se do i shfrytëzoni këtë emision që të pyetni një pulmolog specialist për gjitha dilemat që i keni në aspekt të smundjeve të mushkërive, qoftë të BC-s, mundim edhe kancerin në mushkëri, apo gjithçka që ka të bëj me mushkërit. Linja telefonike letë janë të leshuara, ne vazhdojmë doktor aty ku. Fatkeqësisht, kanceri në përgjithësi, po dhe kanceri mushkërisë i cili vjen një vend shumë të rëndësishëm, po them në karcinomat, fatkeqësisht, periudhën e fundit me fjalë kanë rritje të numrit të sëmurëve. Ajo që është e rëndësishme, po them për të thënë, janë dy shtylla shumë të rëndësishme që duhet të kemi parasysh, është përpjekjet maksimale të cilat duhet bërë për parandalimin për të sëmurur, po them, me kancer, dhe shtylla tjetër shumë e rëndësishme, diagnostikimin sa më të hershëm të tij dhe trajtimin, po them, më adekuat. Sa i përket kancerit pulmonar, mushkërive, kanceri mushkërive thashë më parë, kështu si flasim për spokun,
ka një nga shkaktarët kryesorë, po them duan pirjen, në të njëjtën kohë dhe Spoku është një teren shumë i përshtatshëm për të zhvilluar, po them, kanceri. Këtë duhet kemi parasysh, po them, që të mos arrim stadin e një bronkiti kronik për të kaluar në Spok, dhe pasaj pas Spokut, një përqindje, po them, relativisht jo e vogël e këtyre sëmurëve, sëmurën edhe me kancer. Pos asaj ndotja ambientit e cila padyshim, po them, ka të bëj me djegjen e karburantëve, benzinës, po them, naftës dhe përbërësve të tjerë, po them, të tyre, substancat të tjera gazore të cilat, po them, ndodhen qoftë në ambientin ku ne jetojmë, qoftë në ambientin e punës, është një faktor gjenetik i cili gjithashtu, po them, është një faktor i cili është thjesht një predispozim, nuk mund të thuhet me fjalë që është një sëmundje gjenetike e trashëgueshme, po në ato familje në të cilët ka pasur kancer, mundësia për të pasur kancer është më e madhe se sa në një familje tjetër të cilët nuk e kanë patur, ky është predispozicioni. Pos kësaj, po them, faktorët të tjerë të karcinomave janë dhe substancat radioaktive, po them, të cilat duhet të evituar. Pjesa tjetër e rëndësishme e shtyllës së dytë që thash është diagnostikimi sa më i hershëm i cëmurit, po them, me karcinom. Fatkeqësisht, në fazë vinë zakonisht tek ju, se fatkeqësisht, fatkeqësisht gjitha institucionet thonë se po vinë në fazën e vonshme. Fatkeqësisht të cëmurët të cilët kapen në fazat të hershme janë shumë të pakët në numër, ndërkohë që cëmurët të cilët kapen në fazat, po them, më të vonshme dhe fatkeqësisht në një fazë kur mund të ketë metastaze në një organ tjetër, janë relativisht të mëdha. Kërkohet një kulturë shëndetësore, besoj, më e mirë nga popullata, me idenë e kësaj që një kohë e cila zgjat, po them, më shumë se 3 javë, është një indikacion patjetër për të bërë një radiografi. Ne fatkeqësisht pesh, po them, na ndodh që të trajtohen, po them, qoftë në mjekësinë primare, qoftë me mënyrat e tyre, po them, në shtëpi dhe të vinë pasaj pas një periudhe gjatë, e cila do të jetë e vonshme, po them, për një trajtim ashtu si do deshim ne, me idenë, po them, për ta shëruar, nëse mund të themi, dhe për të rritur jetëgjatësinë, po them, të tij. Instituti i sëmundjeve të mushkërive dhe tuberkulozit është i përgatitur mirë për të bërë diagnostikimin e sëmurëve me kancer, me karcinoma, duke filluar, po them, me përgatitjen profesionale të mjekëve të cilët e njohen mirë këtë nozologji, në të njëjtën kohë, po them, të radiografisë të cilën kemi ne dhe të bronkoskopisë, e cila zënë një vend shumë të rëndësishëm, po them, një rol shumë të rëndësishëm në diagnostikimin e sëmurëve me karcinom, e cila është dhe një nga metodat, po them, për të marrjen të biopsisë dhe për të vërtetuar, po them, një karcinom. Por ajo që është qetësuese është kjo që fatkeqësisht ne diagnostikojmë në fazat shumë të vonshme, tani jo për fajin personelit mjekësor, po fatkeqësisht dhe për fajin të vetë sëmurëve të cilët paraqiten. Zakonisht besoni faji mund të jetë edhe jetim, thonë ashtu, apo fajin se merë përsi për askush, po shpesher, ndoshta edhe dikun në halkat ose në zinxhirin e gjithë qarkullimit të pritjes, termini im, po pastaj jo, po ndodhin ndryshime edhe tek mjekët, doktor. Jo, ideja nuk është nga mjekët, jo të qëllimshme normal, po. Jo, ideja nuk dua me fjalë që të mbroj askënd në këtë drejtim. Pjesa e parë e prevenimit sëmundjes ka të bëjë drejt për drejt me pacientët dhe me institucionet, nuk diskutohet. Absolutisht. Në momentin kur flasim, po them, për duanpirjen, është në dorën e pacientit. Ne si mjekë kemi për detyrë, me fjalë, për t'ia kërkuar pacientit, për të treguar shqetësimet me fjalë cilët mund t'i nxjerrë duani, për të folur, po them, për ambientet e tjera të ndotura, këtë pjesa tjetër ngel në dorë ti. Edhe pse mundohemi shpesh, po them, edhe unë praktikën time, po them, të punës time shëndetësore relativisht të gjatë, po them, në pulmologji, kam pacient të cilët pinë sasi të madhe duani, kam momente të cilët ata me fjalë ndërgjësohen dhe lën duanin, ndërkohë që ka nga ata që mund të pinë një paketë duan, po sa do që ti t'ju flasis, në çdo vizitë që vinë të bëjnë, përsëri kur do të vinë vizitë, me fjalë,
do të shohë që do vazhdoj të pi duane. Pastaj halka tjetër është halka e cila ka të bëjë me sistemin shëndetësor dhe institucione. Po këtu thashë se qarkullimi i pacientëve domethënë kërkon kohë apo jo? Sistem, jo, nuk duhet, qarkullimi është gjë tjetër. Në qoftë se një pacient me karcinom do priste te termini im, po them për të ardhur për një javë, për 10 ditë ose për 2 javë, nuk është asnjë lloj problem kjo periudhë kohë 2 javore. Në vendet më të zhvilluara, e di se do të thoni pritet edhe 3 muaj, 5 muaj, po. E rëndësishme që kalimi nga një fazë në tjetër nuk do ndodhi për periudhë 2 javore. E rëndësishme vjen shkoj që ai të paraqitet te mjeku sa më herët. Për të kapur në fazën e hershme nuk po rrihet se kemi kancer, doktor. Statistikat mjekët thonë se edhe në fazën e hershme nuk po mund të jenë sigurt se kemi të bëjmë me kancer. Ideja është kësaj. Unë besoj që nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe që një person me fjalë dhe pa shenja të qarta për problematike shëndetësore, çdo 6 muaj të bënte po them një vizitë shëndetësore te mjeku për të parë me fjalë për analizat, analiza nga më të ndryshme, do shkoj. Megjithatë është edhe mision informativ po edhe edukativ. Jo, do shkoj te mjeku dhe mjeku do gjykoj me fjalë për të parë se për çka mund të rrezikohet po them X person për të kërkuar pasaj se çfarë analiza do duhet po them për t'u bërë. Në fakt kërkohet një kulturë shëndetësore më të mirë, padyshim po them dhe një organizim sa më i mirë i komplet sistemit shëndetësor, po them për diagnostikimin dhe trajtimin të cëmurëve, jo vetëm të cëmurëve me kancer, por edhe të cëmurëve të tjerë. Gjithsesi se do të thotë absolutisht të flasim edhe në përgjithësi për sëmundje të tjera. Kështu që Instituti i Sëmundjeve të Mushkërive me fjalë të gjithë ata të cilët kanë shqetësime të cilët kanë të bëjnë po them me kollën, me një sasi gjaku, po them nga goja, me dhimbjet krahërore të shoqëruara, po them përsëri me kollë, me sekrecione, janë të mirë se ardhur në institut, po them për t'u vizituar dhe për t'u diagnostikuar. Rregull, ta lëm tani kancerin, nga se e dim që është problem në vete, të kthehemi tek repartet e tjera, doktor. Zakonisht, nga çka më së shumti lëngojnë pacientët të cilët kërkojnë ndihmë në këtë institut dhe trajtohen aty? Edhe në këtë kontekst, do të thënë çfarë është ajo që doni në aspekt të edukimit, informimit për një trajtim diagnostikim të hershëm të smundjeve, se tham kemi shumë smundje të mushkrive, nuk është vetëm kanceri, kemi edhe smundje tjera të cilat ndoshta nuk janë të rënda, por megjithatë i kanë edhe pasojat e veta, apo jo, se nuk do të thotë vetëm nëse jemi prej kancerit, edhe kemi edhe smundje tjera mjaft të rënda të absolutisht. Mushkrive. Sa që vjen momenti edhe kur duhet edhe transplantimi i mushkrive për shemb, po një gjë të tillë nuk e bëjmë tek ne. Gjë të nuk realizohet, po them tek ne, urojmë me kalimin e viteve që edhe ne të arrim po them që të kemi mundësi për të bërë po them transplantin e mushkrisë, atë ishte edhe një arritje po them për vendin ton, por që nuk mund pretendohet për një periudhë kohore shumë të shkurtër. Ashtu si thash më parë, me fjalë, ne kemi repartin e trajtimit intenziv ku trajtohen të sëmurët më të rëndë që paraqiten në institutin ton, nga ata me sëmundje kronike obstruktive të mushkërisë, me tromboemboli po them të mushkërisë, të sëmurët po them me karcinoma të pa ose të vërtetuar, atë cilët duhet me fjalë po them të diagnostikohen tek ne, insuficiencë me fjalë. Doktor, sinjali nuk po e ndëgjoj, po më duket se kemi linje telefonike. Kërkoj ndjes që po e ndërprej, po zakonisht shikuesit kanë përparësi për pyetjet e tyre. Alo? Linja dështoj, ju lutem regji sinjali na ipni pakës më herët, nga se ndoshta edhe shikuesit nuk kanë durim të presin linje telefonike. Pak më gjatë, po si do qofë, ne jemi këtu, kemi edhe ca mjaft minuta për të pyetur mjekun nëse keni ndonjë dilemë. Në fjalë janë të gjitha sëmundjet infektive të mushkërisë plus tuberkulozi, i cili po thash më parë është një sëmundje që trajtohet në institutin ton, po them, si institucioni kryesor shëndetësor i cili trajton tuberkulozin. Pas kësaj në nivel shteti janë të shpërndara dhe 4 institucione tjera shëndetësore të cilat mirren me tuberkulozin, është Instituti i Sëmundjeve të Mushkërive dhe Tuberkulozit të Fëmijët Kozle, është në Jasenov është një spital i sëmundjeve të mushkërive dhe tuberkulozit. Është në Leshk, po them të Tetovës. Kemi dhe një repart për trajtimin e sëmundjeve të mushkërive dhe tuberkulozit në spitalin klinik të Manastirit. Trajtojnë të gjithë të sëmurët, po them, sëmundje mushkërie dhe tuberkulozit. Megjithatë, institucioni kryesor, po them, i trajtimit të këtyre është instituti
Unë do desha të një... Po mira, keni ndo një problem, falni, problem eventualisht nëse një pacient nuk mund të pranoni ju, keni bashkëpunim e këto institute tjera, nga se ju të gjithë pacientët se për parë vendin mund të shërohen të kjo ma mërmendja, po si funksionon kjo? Të gjithë këto spitale, të cilet me fjellë kam pacient që nuk kanë mundësi për t'i trajtuar në këtë institut shëndetësorë të tyre me fjallë, ata i dërgojnë, i transportojnë për tek ne, ku vazhdojnë, po them, që se duhet virët një diagnozë, vazhdojnë procedurat për vënjën e diagnozës, dhe një të nko, po them, për trajtimin të këtyre të sëmurve. Ajo që do të desha të ndalem të një, do shtë do të ishte tuberkulozi me ide në kësaj që instituti është institucioni kryesori, cili, po them, në mënyrë ekskluzive, krasur, po them, e institucionet e tjera shëndetësore, trajton dhe tuberkulozin. Fatmirësisht, tuberkulozi nga viti në vit ka një rënje të sëmurve, të incidences. Personeli mjekësor i spitalit ton është i kompletuar, po them, për trajtimin dhe ka një eksperiencë të mirë për tuberkulozin, për diagnostikimin, po them, dhe trajtimin të ti. Ne kemi një repart tuberkulozit me 28 shtretër, dhe ajo që do desha të kujtoj këtu krasuar vitin 2017 me vitin 2018, fatmirësisht kemi një numër më të vogël, po them, të pacientëve të diagnostikuar me tuberkulozë në vitin 2018. Apo ndoshta është ngritë pedia, janë edukuar, janë... Besoj që janë shumë arsye, për tre janë realisht, po them, më pak, po ka një rënje, nga vitin në vit ka një rënje. Ne kemi një strategji që strategji, po them, shtetërore e nxjerrë nga Ministria e Shëndetësisë për trajtimin, po them, problematikës tuberkulozit 2018-2022. Në të njëjtën kohë kemi një program preventiv për parandalimin, po them, sëmurëve me tuberkuloz. Ajo e cila është shumë e rëndësishme është kjo që diagnostikimi dhe trajtimi i sëmurëve me tuberkuloz bëhet një lloj si në gjitha vendet e tjera, po them, janë gjëra të unifikuara. Ne kemi një laborator shumë të mirë të mikrobiologjisë, në të cilin, po them, bëhet vënja e diagnozës, po them, për shëndetësimin e tuberkulozit, qoftë nëpërmjet të sputumit, qoftë nëpërmjet materialeve të tjera biologjike, po them, të organizmit, ndërkohë që laboratori binacional, po them, supranacional, i cili nga kontrolon, ne është laborator në Itali në Milano, me cilin bashkëpunojmë, po them, bashkëpunojmë mirë, dhe në veçanti mirët me problematikën e tuberkulozit rezistent. Kush krejt prej këtë mos? Shpesh, doktor? Apo do një janë të vazhdoni? Jo, nuk ka problem, janë një përgjithë. Se desha dhe të thema të e pse akoma është të me thënë problem, nëse i dim shkache, është në gjitëse? Janë absolutisht, tuberkulozit së mundi në gjitëse. Po, është problem në vete kjo. Dhe është një nga 10 së mundje infektive në nivel botëror, nga i cila, po them, ka më shumë vdekje. Në mesin e 10 së mundjeve, po të infektive. Që do të është mundje serioze, po? Absolutisht që është një sfidë për sëri tuberkulozi, me gjitha të krasur, po theme shumë vite më parë, gjendja është shumë e mirë. Janë dy gjëra shumë të rëndësishme, po theme për së mundje në tuberkulozit. Një, gjendja imunitare e vetë organizmit dhe sasia e bacileve të cilet, po theme, do të futen në organizmë. Një organizëm me një imunitet shumë të mirë, do të arrinte që të izolonte, po dhe të vriste, po them, bacilin e tuberkulozit, dhe të mos sëmure. Ndërkohë që në qofë se kemi një sasi, po them, shumë të madhe të bacileve, mundësia për të sëmure është shumë e madhe. Ndërkohë që një person i cili ka një imunitet të kompromituar, mundësia për të sëmure nga tuberkulozit është shumë e madhe. Janë disa grupe, me fjalë, reziku në këtë rast. Kur flasim për imunitetin e komprimentuar, mund thuhet me fjalë fëmijët e porsalindur, cili nuk ka një imunitet akoma të formuar, janë një grup i rrezikuar për cilën duhet patur kujdes. Të sëmurët me SIDA, HIV me fjalë, është po them një grup tjetër i rrezikuar, po them, për problemet e imunitetit që kanë. Të sëmurët me diabet, gjithashtu me fjalë, mund të kenë imunitet të dobët dhe ata të gjithë të tjere të cilët trajtohen
me një periudhë shumë të gjatë me kortizonik, dhe trajtime, po them, të tjera me preparate kimioterapeutike, po për periudhë shumë të gjatë. Këto janë grupet, po them, të rrezikut. Fatkeqësisht, për mos trajtimin e mirë të tuberkulozit, sa për fajin e pacientëve, nuk dua thjesht të mbroj mjekët, po them, përsëri, për mos përdorimin, po them, korrekte të terapisë në kushtet ambulatore, posa sa spitalore që kemi të ne, shpesh në botë në veçanti, po dhe këtu të ne, kemi asur dhe të sëmur me tuberkulozë rezistent ndaj medikamenteve. Ky është një shqetësim tjetër, realisht sasia e sëmurëve të ne me këta është e vogël. Pse thash këtë? Thash me fjalë me idenë për të ndëgjësuar të gjithë sëmurët me tuberkulozë, të respektojnë rekomandimet e mjekut për mënyrën e të trajturit. Një tuberkuloz o trajtohet ashtu si janë, po them, si kërkojnë protokollet mjekësore për të trajtuar, ose mos trajtohet fare. Në momentin kur ne... Sa muaj zgjatë trajtimi? Duke të është me muaj, apo jo? Me muaj është. Në momentin kur bëhet një trajtim në mënyrë korekte si pas protokolleve, suksesi do tjetë, po them, i arritëshëm. Në momentin kur pacienti do marri për një periudhë relativisht të shkurë të rkohë, po të medikamentet, qoftë dhe për 3 javë apo 1 muaj, dhe do ndjetë mirë, se përmisimi me fjallë pas 2-3 javë, përmisimi është i ndjeshëm, dhe nuk do përdori medikamentet, mundësia shumë e madhe. Jo thjeshtë është në rikthehet së mundi tuberkulozit, po në momentin kur në rikthehet, po të jenë dhe rezistente nga medikamentet. Ky është një shqetësim. Laboratori joni mikrobiologjisë ka pajisjen teknologjinë me fjalë për të provuar dhe rezistentën të bacilit të tuberkulozit ndaj medikamenteve, në veçantit medikamenteve të linjës të parë, po dhe të medikamenteve të linjës të dytë. Periudha kozgjatja të sëmurve, po them, të mjekimit me tuberkuloz, është një standard për sëmurët, po them, me tuberkuloz, që ose mund të quajtë zakonshëm, me një njërë këshu të shprejurë, mjekojnë 6 muaj, me gjithatë ka regjime mjekimi të cilë zgjasin 9-12 muaj, po them bërësisht. Shpesh edhe ri përsëritet apo përsëritet, pse? Këtë sa po thash, në qofë se një isëmur, nuk është trajtuar mirë, ka ndërprerë terapin, pas një periude e kohë, me fele edhe pëse është ndjerë mirë në fillim, do të këthejet përsëri, po them, isëmurëm nga tuberkulozit, po në këtë moment të këthimit për të mjekuar për sëri, do shtë të mjekimit do tjetë shumë i vështirë dhe shumë i zgjatë, se sa mjekimit... Ata nga sharoni, doktor, se shumë vështire kemi të vimë dhere në institut të vimë të bëjmë ato analizat, ose të në shkon me ndja thjeshtë se jemi të reku nga të bëcëja. Jo, dhe të tërëm po të temë sa simptoma më fjellëcirë, për mos u shqetsur. Jo, vetëm të shqetsimi, për disi këto simptoma, kolitje, me shputom, kemi shumë të njajshme, janë edhe me grip, janë edhe me ndonjë ptofje, edhe me bronkit, edhe me probleme me sinusite, nga nga tjetër edhe simptomet cilat thoni kolitje, kaqmu, jemë. Ja, vandej, këndej, disi gjithë të asocojnë edhe janë përbash këta me shumë smundje dhe dështë të pacienti thot thjesht jam iftohun, gripi, edhe disi janë ashkallojmë dhe besoni apo ju largë mendi që në ashkon me një ndo njerë, nuk janë gjerat me thënë, gjerat janë për të ardhë për të vizituar. Rallëher në ashkon me ndja se mund të kemi treku nga të bëcëja. Është shumë e vërtit që një pjesë e simptomave të tuberkulozit, ja simptomat të cilët mund të gjendhe të smundet e tjera. Simptomat kryesore të janë një koll e zgjatur më shumë se 3 javë, një koll me një sasi, po them, gjaku, që në gjakë përzirë me gëllbas. Kur ke përmend një kollin, për më këtë se po... Jo, kolla është simptomi i shumë së mundje dhe në fjallë. Një koll me gëllbas të përzirë me gjakë, një koll me gjakë, po them, të pastër, temperaturë subfebrile 37-38, një dërësitje po theme cilë e zakonisht është pjesën më të madhe të rasteve natën, rënja në pesh, janë simptomat po theme kryesore
të një të sëmurim me tuberkuloz. Pa dyshim, një pjesë e madhe e këtyre i gjem, kështu si thamë, dhe të smundet e tjera. Ma dhe ja, konkretisht edhe të kanceri në shkri. Po, qërë duhet thëmë, dhe qëla është pjesë e kërësume? Lutem, po, në sharoni këto dilema. Në momentin kur ne kemi kështu simptomëm, nuk duhet për t'i neglizhur me idenë se ajse nuk është asgjë. Unë besoj që një pjesë të madhe të rasteve, nuk është tuberkuloz, mund t'jetë një bronkit kronik, absolutisht. Po ne jemi detyruar me fjalë, mos i bëjmë gjërat me mënyrën tonë se si duam të bëjmë ne, po them si pacient, po të shkojmë, po them te mjeku i shtëpisë të gjykojë dhe në momentin kur gjykon që ky duhet të bëjë një vizitë specializuar, të dërgohet, po them, te Instituti i Sëmundjeve të Mushkërive, flas për pacientët të cilët po them janë në zonën këtu ose në ato spitale ku trajtohet tuberkulozi që i përmenda po them më parë. Dhe mandje specialisti përkatës, po them, në këto institute, në momentin që do gjykoj që ky pacient nuk arrin të diagnostikohet ose të mjekohet aty, pa dyshim që do të sjellin në institut, ku do bëhet, po them, një mënyrë, po them, tashmë e analizash për të diagnostikuar dhe për të vënë terapinë qoftë si çdo herë do të rezultonte që kemi të bëjmë vërtet me një të sëmurë me tuberkuloz. Mënyra infektimi, doktor, ndoshta është pëtje banale, po jo, mirë është me... Mënyra infektimi... Moti se pas kemi trajtuar mënyra, këtë së sëngje, sinqerisht, Lolita. Mënyra infektimi, në fjallë, është... Ngjela si duke të këtë vëcëja. Kolitja dhe teshtimja me sperklat, po them, të glbazës të përshtymës, po them, që ka një sëmur... Po me prekje të gjërave të kontaminuar, sa të prekura... Fjallë, në qofë se kemi të bëjmë, ka aty me të vërtet, po them, një sasi glbaze, ne e prekje dhe me ato të prekim gojen. Edhe kjo është një mënyrë, po them, kontaminime. Osa në mbajtësit e autobusa, veturave, transportit, ka një gjithë të këtida? Me fjallë, pa tjetër që duhet kujdesemi, po jo mbashën në ekstreme në kësaj e të shqetsimeve, po them, që o bëbo kapa në autobus, po them, një nga mbajtësit e autobusve dhe se qarë u bë. Logikisht, është shumë normalit. Vizita të kë spitali, të instituti për personat të shëndosh që vinë dhe i vizitoj këta? Absolutisht, me fjallë të sëmurët me sëmundjet të tuberkulozit, rrimë për një periud të gjatë në Institutin e Sëmundjet Mushkërive, minimumi i qëndrimit të sëmurëve mes tuberkuloz të mushkëris, i cili është infektus, me fjallë kur ne kemi kulturë ose BK direkte pozitive, në fund të muajt parë jemi detyruar për të bërë analizën e kontrolit të bazës. Në qoftë se analiza e kontrolit do të rezultojë, po them, negative, me fjalë do të thotë që ky tani më nuk është infektues, në këtë moment me fjalë mund të trajtohet në mënyrë ambulatore dhe nuk është i rrezikshëm, po them, për ata të cilët e rrethojnë. Duke qenë, po them, një sëmundje e cila trajtohet gjatë në institut, logjikisht me fjalë që ka kërkesa nga familjarët për të ardhur dhe për të vizituar këta të sëmurë, ne kemi rregullat, po them, tona, absolutisht i sëmuri me sëmundjet mushkërive kur është në kontakt, qoftë me personelin mjekësor, qoftë me një individ i cili i ka ardhur për ta vizituar nga jashtë, është i detyruar të mbajë maskën dhe në të njëjtën kohë dhe vizitori apo mjeku dhe personeli, po them, mjekësor që është aty, çdo herë kur është në kontakt me këtë sëmurë, ka maskën, po them, të vënë. Posa asaj, mjekët kanë dhe mënyrën e tyre, po them, se si komunikojnë, se si qëndrojnë para sëmurë. Një qëndrim, po them, balë për balë, do t'ishte shumë shqetsus, se një qëndrim ansor, po them, duke patur parasyshje, një teshtim, një kollitje, sperklat. Po, mjekët e din këtë, se sigurisht janë të edukuar këtë drejtim, po me familjarët, me... Ja, ne me familjarët shpesh me familjarët flasim dhe edukojmë. Pos kësa Instituti Sëmundjeve të Mushkërive dhe Tuberkulozit, ka një repart të tin, që është qendra kryesore e regjistrit qendror të sëmurëve, po them, tuberkuloz në nivel shteti, e cila ka dhe disa këshillimore, këshillimoren, po them, për sëmurët me tuberkuloz, këshillimoren me fjalë për oduanpirjen, këshillimoren për ata që janë të prekur me AIDS sidën, dhe brenda këtij reparti kemi edhe një punonjë social i cili është i detyruar të komunikojë, po them, qoftë me sëmurin me sëmundjet të tuberkulozit apo sëmundjet tjera dhe njëtën koto me familjarët e ti për të sqaruar për të gjithë problematikën, po them, që kanë, me iden të një mbërvajtje sa më të mirë, po them, të mjekimit dhe të mos përapjes, po them, të sëmundjes të tuberkulozit. Ju sqarohet të gjithë atyre të cilet vinte ne që duhet në bëjnë maskën në momentin e kontaktit, po them, me këta sëmurë. Vinë shpesh apo jo për t'i vizituar? Nuk në tuhet që vinë shpesh. Zbatojnë rekomendimet e juaja? Përgjësisht zbatojnë. Ka rastet veçante me fjalët e të cilat, po them,
ndoshta nuk janë shumë të prera. Shkojmë me ndonjë problem shëndetësor tjetër për cilin mendoni se duhet ta theksoni sonte s'paku në provita që pastaj do të shohim, ndoshta trajtojmë ndonjëherë edhe tema tjera ose e marrim një sëmundje konkret dhe mund ta trajtojmë. Absolutisht. Atëherë, unë do disha që të sensibilizoj, po them, të popullatën, dhe ata të cilët e ndjen veten si pas tyre me shqetësime, po them, pulmonare, pa dushim që kontakti i parë i tyre do tjetë me mjekun e shtëpis, mjekun e të tyre, me fjalë, Instituti i Smundjeve Mushkërive ka kapacitetet e nevojshme, ka teknologjinë e nevojshme për diagnostikimin e smundjeve të mushkërive, absolutisht po them dhe terapinë e nevojshme për trajtimin dhe tyre, janë të mirë se ardhur po them në çdo moment për të marrë një shërbim po them sa më cilësor në institut, për çdo shqetësim i cili mund t'i krijohet unë jam i gatshëm. Kërkoj ndjes, doktor, po të shofim në linje telefonike se çfarë pyetje na prat. Alo? Alo, mi mbrëma. Mi mbrëma, nëse na dëgjoni urdhëroni. Ju përshëndes, ju vetë gjithashtu mjekon. Kisha një pyetje. Gjithsesi urdhëroni. Neve e dim se në shtetin tonë për shembull fëmijët e posalindur vakcinohen me vakcinën e tuberkulozit. Dhe pastaj ato vakcina zisit e shprehen, po mjeku do të më kupton se ju zejnë apo nuk ju zejnë fëmijëve, dhe sa rriten ju formohet një shej këtu në bryl, lartë aty ku vakcinohen, në krahror. Në krah. Më ndejë, dhe në moshën shkollore, ato ngjelen ashtu, disa fëmi quen të vakcinuar, kushtë ato tjere të cilët nuk u apranon ose organizme, ato ngjelen sikur tjene të pa vakcinuar. Dhe desha ta pysë, cilë është në këtë hapë qërë ka ndë një testim ose në shkollë për prashtyje, se përshemu ata fëmi mund të infektuar me virusin e tuberkulozës dhe janë në mënyrë sikur të fshehur edhe duhet të jenë të mbrojtur nga një ranë për mos të infektu fëmit të cilët janë të vakcinu. Në mërmenja se pyetje qartë, qartë ishtë apo jo, falim derit, shofim se qëfar të të mjeku? Fëmijët e prosalindur është e vërtet që vaksinohen me fjalë me vaksinën BCG. Dikur ko më parë me fjalë është rekomanduar që të bëhet dhe një rivaksinim në moshën 7 vjeçare në qoftë se zgaboj. Rekomandimet e kohës të fundit janë që bëhet vetëm një vaksin, po them, në periudhën e lindjes. Vaksina ka për detyrë që të krijojë, po them, një barierë mbrojtëse të këtyre fëmijëve, po them, nga tuberkulozi. Problemi, po them, e infektimit. Një fëmijë i infektuar apo një person i infektuar nuk do thotë që është i smur. Unë besoj që ne të gjithë jemi vaksinuar me BCG-n për të vërtetuar, po them, sasin, po them, të kësaj mbrojtje, po them, që ka organizmet e këti infekcioni, ko më parë është bërë PPD-a apo mantu testi, i cili bëhesht e matja, dhe mvarsisht nga matja pas e bëhesht e rivaksinimi. Fatkesisht, me kalimin e kohës, kjo për humë rëndësin e saj, dhe thashtë që bëhet vetëm një dozë vaksinimi, me gjitha të cilët kanë shqetësime dhe pretendojnë për të parë që si ka shkur vaksinimi i tyre në qofë se nuk kanë cikatricën, mund të paraqiten, po them, pas një problem, jo të institutit, se nuk miret institutit me këtë problem, mund të paraqiten, po them, të vaksinimi, repartet e vaksinimit që kanë, dhe ati, po them, bashkëpunim me mjekun pediatër apo mjekun e mjekësisë shkollore, për të parë, po them, problematikën që do duhet për të rivaksinuar apo jo. Realisht, vaksinimi të mbronë në farë mënyre, po nuk është një mbrojtje absolute nga tuberkulozi. Thashtë, tuberkulozi ka dy gjëra shumë të rëndësishme për të shfaqur sëmundjen. Gjëja e parë është imuniteti i vetë organizmit dhe problematika tjetër sasi e bacileve të cilat do të futen në organizëm. Në qovë se një imunitet i kompromituar ndodhet në kontakt me bacilet në sasi po them të madhe, ky organizëm do të sëmuret. Ndërkoj që një organizëm me një imunitet shumë të mirë, në qovë se do ndodhet në kontakt me bacile, jo të sasis të madhe, arrin me një fjalë që
për ta kontrolluar organizmin dhe për të mos u sëmurë. Doktor, ne po. Besoj se në një emision tjetër do ju, nëse jo juve ndonjë pulmolog tjetër do të flasim pak edhe shumë më gjerësisht për TBC-n edhe sëmundje tjera, se tani megjithatë jeni drejtor, edhe tani ta përmbydhim këtë emision me disa sugjerimet e juaja, pse të mos themi ose thënë më sakt disa minuta keni krejt deri në fund. Të theksoni ju vetë se çfarë mendoni se është më rëndësi ose të them të drejtën nëse keni ndonjë plan që mund ta shpalosni se si do e menaxhoni këtë institut. Po, mund të thashë se me të vërtet tham nëse presim godinën e re të qendrës klinike universitare Nën Tereza, e cila pritet pas 5 viteve të lëshohet, rënd do e kemi ti trajtoj pacientët aty. Prioritet në momentin po theme bërjes të punëve të cilat ishin urgjente në momentin kur kam marrë menaxhimin e institutit, pas shqetësimeve që ishin me dokumentacionin po them të grumbulluar aty, i cili u procedua dhe jemi po them në një gjendje tani më të mirë, ka qenë plotësimi në mas të kënaqshme po them i institutit me teknologjinë e cila do t'i shërbente mjekëve këtu për të diagnostikuar sëmundjet. Unë mendoj që këtë vit ne do të marrim një aparat të ri digital të radiografisë në të njëjtën kohë koncentrator të oksigjenit. Të oksigjenit besoj me në fjalë që për një periudhë disa mujore do të kemi, përsëri po them në shërbim të sëmurëve kronik. Po, se... po shkoj me pyetjen e fundit, se zdi deri tani pritën mjaftë shumë shikues, po ta kyçim nëse ende është në linje telefonike dhe kjo do jetë edhe njërit edhe pyetja e fundit për sonte. Alo? Alo, nëse na dëgjoni, urdroni, ju lutem. Alo? Jeni në linje, urdroni. Alo? Mirë mbrëma, urdroni. Alo, në program jo? Po, jeni, urdroni, ju lutem. Vetëm pakës më shpejtë se në fund të emisionit jeni. Vë programa sumë. Da. Vë programa sumë. Po, da, po velete, urdroni. Po. E se e këko da zbërva, da zbërva makedonski di albanski. Ako možeš albanski, mir kishte me qenë. Vaka prvo ve pozdravujem o vas, kako voditel. Da godaram, falim derit. Urnani? E. Po brzo, ve molam, kratko, kraj na emisijata je. Toro, fundi emision. Nemam broj, nemam zboroj koliko da go pozdrava doktorot Arben. Dobro, samo da go pozdrava doktor Tarben i da mu kaže ja sam Čičko Samojlo od Struga. Ja sam Čičko Samojlo od Struga. Mir, falemderit, dobro, blagodaram, prijetno, natën e mirë. Falemderit, falemderit dhe unë ju përshëndes, shëndete gëzimet kene. Po, doktor, krejt për fond, ju lutem, mesajin për osi i shkurt. Absolutisht, në gjelko, pjesa tjetër më tjallë, po përpichem që të gjemë mundësira për një, aqë sa të mundem për një renovim sa më të mirë të ambienteve ku rrinë të sëmurë dhe ku diagnostikohen ata. Unë shpresoj me një fjalë që me punën me ekipin tim të cilin kam aty, do të arrim që të bëjmë ndryshime për të mirë në interes, po them, tani të pacientëve, po dhe të personelit mjekësori cili shërbim, po them, në këtë institut, pa arruar asnjëherë, thash, në miratime dhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Ministria e Financave, për të patur punësime të reja, shumë të nevojshme për institutin, për njëtën kohë për të rritur, po them, dhe përqindjen e shqiptarëve këtu, e cila fatkesisht numri shqiptarëve shumë i vogël, po them, krahasuar me ata të cilën ata e meritojnë për të qenë punësuar, po them, në këtë institut. Shpresoj se do i realizoni gjitha planet, doktor, se me të vërtetë është herët, vetëm 4 muaj të menaxhoni me një institut, shpresoj se do i keni dhe do bëni mjaft punë, që pastaj kur do ju kemi herën tjetër, të dim se çfarë krejt keni punuar, mos harroni se ne do jemi këtu dhe do ju ndjekim, apo jo? Se tash është herët nuk mund edhe të ju kritikojmë shumë as të ju lëvdrojmë, jo. Faleminderit për ftesën, unë jam i hapur me fjalë për të bësh biseduar për të gjitha shqetësimet në çdo moment. Faleminderit. Ja, vrasë shikues të nderuar, ndoqët edhe këtë emision, shifemi të hënën e ardhshme me temë dhe të ftuar tjetër. Deri atëherë, mirëmbëjtje.